Qetsori sulmon efin, ta qaj ftyren largo, tensioni mes efit dhe qetsorit është i dukshëm teksa sheri verbal përshkallëzohet në një debat të ashpër. Fjalet e efit janë të mbushura me helm, ndërsa ajo fyen qetsorit, duke vënë në pikpyetje karakterin dhe mashkullorinë e tij. Nga ana tjetër qetsori është po aq agresiv në reagimin e tij dhe nuk pranon të tërhiqet. Ajri është i mbushur me armiqësi dhe është e qartë se asnjëra palë nuk është e gatshme të heqë dorë nga çështja në fjalë, ndërsa argumenti vazhdon të dalë jashtë kontrollit, garuesit e tjerë përpiqen të ndërhyjnë dhe të shpërndajnë situatën, por përpjekjet e tyre duken të kota. Efi dhe qetsori janë shumë të kapur nga inati për të dëgjuar arsyen apo për të tërhequr. Zërat e tyre bëhen më të fortë dhe fjalët e tyre më helmuese, derisa duket sikur do të shpërthejnë një përleshje fizike. Garuesit e tjerë tani janë të alarmuar dhe të shqetësuar se gjërat mund të marrin një kthesë të shëmtuar. Disa përpiqen t'i ndajnë fizikisht të dy dhe t'i qetësojnë, ndërsa të tjerë përpiqen të arsyetojnë me ta dhe të gjejnë një mënyrë për t'i zgjidhur mosmarrveshjet e tyre në mënyrë miqësore. Megjithatë, duket se Efi dhe Qetsori janë shumë të rënjosur në zemërimin e tyre për të dëgjuar askënd.